Sonte, vjen sondazhi i pest i Institutit Piepoli në bashkëpunim me Report Televizion për zgjedhjet e 14 maj. Instituti Italian Piepoli, që parashikoi sakt 4 zgjedhjet e fundit në Shqipëri, rikthehet të parashikoi prirjen e votës së partive dhe koalicioneve në nivel kombëtar, ndërsa ka kaluar pjesa më e madhe e fushatës elektorale. Si vlerësojnë qytetarët klimën e fushatës dhe cili subjekt ka përdorur strategjinë më të mirë deri tani? Gjithashtu në fokus të sondazhit, gara për bashkinë më të madhe të vendit. Si e vlerësojnë qytetarët deri tani fushatën e 6 kandidatëve në Tiranë dhe kush është i preferuar i tyre? Rezultatet e sondazhit të pest të Institutit Piepoli, sonte, ora 21 në emisionin Re Politics.